Rrugët nga dy anët e lagunave na sjellin në plazhin e Darzezës, një plazh i sistemuar mirë, i pastër dhe i frekuentuar për ujërat e detit të kaltër nga pushues vendas dhe në këtë sezon edhe nga disa turistë italianë. Duhet thënë se për vitesh investitorë vendas kanë kontribuar për sistemimin e plazhit. Aktualisht këtu gjenden mbi 40 bujtina mikprice. Ne kemi lënë në qendrën e Darzezës për të ardhur këtu në plazh, sepse ju edhe rreth 100 subjekte biznesit që merreni me zhvillimin e bujqësisë dhe agroturizmit punoni për të dhënë sa më shumë prodhim pushuesve, turistëve që vijnë këtu në Darzezë. Dhe ja ku mbritur në plazh pra. Tani çfarë ju them unë? Faktet flasin vetë. Ja çfarë efekti ka dhënë pandemia, sëmundja që është prapër në të gjithë botën si vjet. Çdo gjë e privuar e censuruar, pushues të pakët në numër, biznesi e ndjen veten të pafuqishëm për të paguar qoftë edhe taksat që janë caktuar nga Ministria e Turizmit. Të gjitha lejet si vjet janë marrë nga Ministria e Turizmit dhe bizneset janë munduar të përshtaten kushteve që ka vendosur qeveria për turizmin. Mirë po, fitimi dhe puna është e censurë, është shumë e dobët. Ty pyes, atëherë këtu vinë pushues që qëndrojnë vetëm një ditë, apo që ndoshta akomodohen, gjejnë këtu pra përqëndruar për të pushuar një javë, 10 ditë? Si vjet do të them me plot bindje, duke parë edhe nga fshati që në këtë periudhë mbushej, po thuaj mund të quaj një qytet e vërtet, qyteti në ardhëndësi e popullsisë, edhe pushuesit do të thonë që vendosen në përshpia janë paksuar dhe këtu vijnë vetëm pushues ambulant. Dhe këtë plazh më shumë e popullon fieri, ndryshe nga vitet e tjera që na kanë ardhur nga shumë rrethe të tjera dhe kishte goxha punë dhe goxha aktivitete. Plazhi thash duke vënë dorë edhe bashkia pastrohet rregullisht. Këtu në Kranesh është shpallur dhe zonë plazhi publik që qytetarët mund vinë me çadrat e tyre. Kraneshve dhe bëjnë pushime pa kosto. Shumë pak akomodime nga jashtë kemi. Shumë pak akomodime që vinë nga rrethet e tjera. Ne na mbyste Elbasani, Gramshi, Berati, si vjet ka prenotime shumë të pak. Po mirë, nuk dua që të shtymëtej bisedën, por dua t'ju pyes. A ka këtu djem nga Darzeza, ose dhe nga Fieri që janë emigrant dhe që dëshirojnë të rikthehen dhe t'i bëjnë pushimet këtu? Se pas sloganit pushosh Shqipë, a ka pra emigrant që kthehen për të frekuentuar plazhin? Mirë që e kape si problem, si vjetë është shumë i pak numri i të emigruarve që kthehen atë dhënë atyre. Mbase na problemet që kanë në vendet e tyre, mbase mbyllja e kufive ka bërë punën e vetë, frika e ngjeles ktheja pande, çdo gjë ka ndikuar për keq në zhvillimin e këtij aktiviteti dhe të gjitha. Mund të themi pra që është dobët ky. Po. 2020. Po, është vit që ka pasojat më dha për ekonominë. Gjithsesi, juve atje në qendrën e fshatit, në arët tuaj keni punuar gjatë vitit për prodhime sa më të bollshme, për punësuar pikërisht këtë. Po, ne nuk e kemi ndaluar punën me fitim apo pa fitim të madh, pasioni është pasion. Tregu është plot, pushuesit janë shumë të kënaqur në prodhimet tona. Po, kjo nuk përsohet me dëndsinë dhe vijushmërinë e plazhit. Këtu ka ngjetur, si që tharë fillim, për biznesmen, për ne për gjithë është fatkeqësi. Okay. Është në minus ekonomia.